Sot kur mbahet manifestimi natë e zjarëve në prekaz në kuadër të epopejës së UÇK-s, kujtojmë ata të cilët dhanë jetën e tyre për liri, për Kosovën tonë të pavarur që ne të marim frymë më lirshëm e të flasim gjuhën tonë të bukur Shqipe. Por edhe pse pas kaq shumë vitesh, historia heroike e familjes Jashari nuk është pasqyruar në një film dhe jo vetëm kjo histori. Për arsyet e mungesës së një filmi që dokumenton këtë pjesë, ne kemi realizuar një bisedë bashkë me regjisorin Ben Apolloni. Jemi në ditët e epopejës së UÇK-s në këto data vërtet rëndësishme për vendin ton Beni. Dhe zakonisht në ditë të tilla, kujtojmë kontributin shumë të madh që ka dhënë heroi kombëtar Adem Jashari bashkë me familjen e tij. Por deri më sot asnjë prej filmbërësve apo edhe produksioneve kosovare nuk e ka marrë guximin për të realizuar një film artistik për familjen Jashari. Pse? Sepse është një tem e madhe, le të themi, është një tem që kërkon shumë punë, shumë përkushtim dhe shumë fonde për të realizu si që duhet. Edhe unë jam i bindun që askush nuk ka guxu t'i hyje kësaj pune, pikrisht për faktin se ka mendu që do ta ketë të pamundur të realizoje fondet për të bë një film të denjë për sakrificën e Adem Jasharit, për sakrificën e familjes Jashari, sakrificë e cila është e jashtëzakonshme në historinë e njerëzimit, dhe secili nga regjisorët, nga artistët, e mendon që për këtë sakrificë të jashtëzakonshme nuk mund të bëhet një film i zakonshëm. Prandaj edhe të gjithë ngurojnë. Bini, para se të hyja në këtë bisedë, para se të realizonim këtë bisedë, unë hyra dhe pash disa hulumtime që janë bërë të arsëvonit sa i përket edhe arsye se pse nuk është bërë akoma një film i tillë. Përveç çështjeve financiare që vetë se përmendëm pak minuta më parë, një problematik është edhe figura komplekse e heroit, e cila ka bërë që të mungojnë pra përpjekjet për të realizuar një film i tillë. A qëndron kjo? Natyrisht figura e Adem Jasharit është figurë shumë komplekse, është komplekse e gjithë ajo çfarë këta kanë bërë si familjes. Unë mendoj që nëse bëhet një film, nuk mund të ndahet Ademin nga familja, nga Hamza. Do të thonë ne do ta kemi një film për familjen Jashari. Natyrisht mund të bëhet edhe duke u fokusuar vetëm në personalitetin dhe veprimtarinë e Adem Jasharit, po mendoj që nuk duhet të harru asnjëherë dhe nuk duhet lënë anash asnjëherë komplet familjen Jashare. Është komplekse, po nuk është e pamundur, sepse edhe fundja unë mendoj që jo një film, ne 25 vite pas luftës flasim për një film, e ne do të duhet të flisnim se si Adem Jashari është portretizu në filmin e Filanit, në filmin e Fistekut, dhe me thonë do të duhet të bëheshin disa filma, sepse për një me është rast unik në histori dhe cili do kombë, cili do popull ta kishte një figurë të tillë, një ngjarje të tillë, çfarë është kjo e prekazit, e familjes Jashari, do ta kishin trajtu shumë herë. Se unë mendoj që nuk mund ta rrëfesh gjithatë çfarë ka ndodhë të plot në një film. Asë ndoshtë asë në një serial, po mendoj që është figurë që inspiron, që provokon artistët, po të gjithë stepen, sepse dihet që filmi është artë shumë i shtrejt dhe askush nuk ka privatisht aqë mundësi që ta realizoje një film për Adem Jashari. Bene, përveç mungesës filmit, një fakt shumë shqetësues konsideroj të jetë edhe mungesa e ndonjë libri, ndonjë dorëshkrimi, romani që dokumenton historinë e familjes Jashari që më pas ndoshtë edhe do të inspiron të kinastët. Po, është e vërtet që pak e kemi Adem Jasharin në arte, në përgjithësi, nështë ta pak më mirë, është
tek muzika, muzikantët i kanë kushtu vepra, i kanë kushtu kong. Tani po mbije në mend një poem i Ilir Shaqirit, një poem shumë i mirë për Adem Jasharin, për figurën e tij. Po në përgjithësi, mendoj që nuk është trajtu në arte mjaftushëm figura e tij. Nështë adhe në pikturë mund të jetë mirë, deri dikun, po në letërsi më duket që mungon shumë. Nështë adhe do të kishte provoku kinastët, po letërsia, dhe më thënë, librat do të kishin provoku kinastët, por Adem Jashari i provokon njerëzit, i provokon edhe vetë me faktin që për atë sa ne i dëgjojmë nga intervistat, nga takimet me familjarët që kanë bjetu sulmet e prekazit. Dhe me thënë, është figurë që provokon, po mendoj që të kinastët kryesisht e kanë frikën që nuk do t'ja dalin të sigurojnë fonde mjaftueshëm për të trajtu këtë figurë të madhe ashtu si që meriton. E me qenë se po flasim për filmin, mbi këmë bie përgjegjësia Benit që nuk po realizohet një film, që do të dokumenton të shumë në këtë rast? Mendoj që përgjegjësia kryesore bie mbi njerëzit që vëheqin këtë shtet, që kanë vëhequr dhe që po vëheqin edhe tani, sepse është dashur që të ketë së paku një projekt të veçantë me qëllim realizimin e një filmi për familjen Jashari. Sepse në këtë formë do të tregohej ajo çfarë ka ndodhur tek ne, do të tregohej një sakrificë jashtëzakonshme, do të tregohej dashuria jashtëzakonshme që njerëzit kanë për këtë tokë, edhe do të ishte një histori e paparë nga e gjithë bota. Kështu që ne është dashur, do të thënë njerëzit që kanë qeverisë këtë vend, është dashur të iniciojnë një projekt të tillë, sepse që mos ta përsërisë prapë, por artistët nuk mund ta bëjnë. Do të thënë këtë mund ta bëjë shteti, sepse shteti ka mundësinë të krijojë edhe fonde, ndoshta edhe vetëm duke, nëse nuk i kanë fondet edhe duke kërku ndihmën e qytetarëve, qytetarët tanë asnjëherë nuk kanë nguru me projekte të tilla, dhe po gjithsesi si në iniciativë mendoj që do duhet të vinte nga shteti. Beni, a ka dritë në fund të tunelit për realizimin e këti filmi? Jo, nuk ka dritë në fund të tunelit. Unë nuk përsha asë gja që po përmirësohet, që po bëhet ma mirë. Do me thënë, artistët prapë nuk kanë mundësi dhe shteti prapë nuk po bën asë gja. Nuk ka ndo një bugjet për ekskluzivisht për këtë, edhe bugjeti që është ndarë për prodhimin e filmave është bugjeti vogël, kështë që me keqardhje, po nuk do të ketë dhe për një kohë film për Adem Jasharin. E di që ne pukoritemi çdo ditë që po kalon e që s'po bëjmë diçka për këtë, po mendoj që korrin më të madhe e kanë njerëzit që drejtojnë institucionet e Kosovës. Unë uroj që kjo bisedë të shërbej dhe të dëgjohet edhe nga institucionet relevante dhe të merret parasysh një gjë e tillë, një gjë e cila ndoshta do të ndihmonte edhe gjeneratave të reja që në këtë formë të ruhet historia tutje, të mos harrohet. Faleminderit për kohën, Beni. Faleminderit, Otja.